në një periullë kohore ku uh, partia në pushtet e cila është tani, levizjave të vendosje, e njejta nuk ka, ka qenë në opozit. Fare vogël e vogër e parënësishme në fakt. Po, në do thotë në periullën kohore, kur zotë lau ka qenë, uh, kur periullën kohore, ku është objekt hetimi nga në organit akusës. Por, a janë, a janë, uh, zotë Birama, a janë, uh, a përmendën pra lidhjet e zotit uh, lau me të arresuarit tjerë? Uh, fakt, që po. fare raporte kanë pasur, që fare kanë, a janë njohur? Faktikisht, prokuroria në kërkesen të cilën e, e ka dërzuar, e kemi fjale në vitin, në vitin, e kemi fjale në momentin e ndalimit, bastisjeve të mm -hmm. cilat janë bërë, ndaj Zotit Lahu, nuk përmend një lidhë shmerie cilë ashtë kryen në mes të pandejhorve të cilët janë subjekt i hetimit në këtë qështje penale. Duhet të kemi parasysh se uh, këj rast, uh, rast është duke u uh, hetuar, përvesë në shumë pista, është ndaj shumë një numër shumë të malë të pandeure. Dhe është fazë, prapo e përseres, është fazë tete e hershme që të përcaktojmë apo uh, të tentohet të uh, identifikohet ajo lidhshmëria që ka ekzistuar në mes të pandehurve, sepse kemi të parat kemi të bëjmë një periudhë të gjatë kohore, kemi të bëjmë me punojnës të kompanive, kemi të bëjmë me persona zyrtar të niveleve të ndryshme, si në nivellit lokal, adhat qëndror, e që kjo mjegull e cila është apo faktikisht e karakterizon këtë proces, ë, është pas të jetë e hershme ë, që të kryon një pasqyr të drejt dhe reale ë, për të deklaruar saj përket e curis apo edhe një epilogu përfundimtar që mund të këtë këtë proces. Por kush, kush është e prori, zotit lau, kush ka qenë atijet pra e prori, zotit lau, a është ai pjesë në një farformë ndonjë procesi. faktikisht uh, më sa kam informacione, do të thotë edhe në kërkesën për caktimin e masës nuk është përmend. I njëjti nuk është nuk ka qenë do të thotë subjekt, mirë po të, do të takimi parasysh që kërkesat e prokurorisë nuk kanë qenë vetëm në një fazë. Do të thotë rasti Brezovica është duke u trajtuar në periudha të caktuara dhe po ka do të thotë po të arrestuar në vazhdimsi do thot në fazën ku ka qenë i përfshirë Zotri Laho, nuk është evidentuar, nuk kam informacione, a nuk kam shkesat të lëndës për uh, të pandihurit të tjirë para prak, uh, të cilët edhe mund të jetë uh, ndë njeri prej të dyshuarve, ndë një e prur i Zotri Lahur. A, a ka fatë e kohore, pra, ta shë zoti la është liruar, kur mund ndodhë, pra, që së sharohet nëse do të ketë një kupënëm të akta kusës, një njësit e Po, faktikisht, zoti la e ka të caktuar njëren për të